Pasque pinici colale, pasque pinici. Pasque pinici. Io nici podicica. Fadel, pse po ik pe kamera. Se skom qef me dal. At ka pëlqy na qik. Po, i sti ka me zgjell, kejt mira. Përshëndetje. Përshëndetje. Që shenë të kalu sante? Super, valoj. Edhe pse unë alë muzika, u kry gjithë shka, po te që shkallove. Valoj, mirë, kushtrim super. Si do mos plan B, shumë a konë fillëm, di shka shumë, shumë fantasi. Zdi shka me thonë tje. U pëta kënej kongën, paske pini që kolale, paske pini që. A ke pini që? Jo, një qik, po dy qika. Qëfar ju thu njerëzve që dojnë me ardhë 0% për jetën e natës? Valoj 0% jetën e natës, ato që dojnë, që dashurojnë jetën e natës, këto është kapako, që me thonë? Që me thonë, fantazio këto. Këtu bot, ne jam ma e mirë që mundët me gëzdu në trojët shqiptarë. Që ato video që i ke baki, më mi që? A gjithqish, a gjithqish. Se ma së ta një ma e këpë lojë. Ti e i Shkupit. A ka në Shkup jetë natës si 0%? Ka jetë natës, nuk është keq, ama tjetër është këtu se është Shqip. A ty e kena maqedonisht. Rall ka Shqip. Po edhe këtu në shojnë pak sërbisht. Pak okej është, ama kejtë sërbisht më konë është shumë keq. E vërtet, o. E këtu po jetë pak ma shumë gjadëri muzika gjithë Shqipe. Normal, po po. Sebe, qaj është arsia që kena arë këto? Me shiu pak muzikën Shqipe. Ti arë me shëshni. Shëshnia jotës po dojnë me dalë. Shë patem në i shokë jëtë që ka jështë si kur te që i kam thënë. Fadili. Fadili. Hajde që të viqë pak. Hajde, hajde Fadili se i natu të thirë se kom thënë. Fadili, pse po ikë për kamerës? Se s'kom qëf me dalë. Pse s'po kuqa me dalë? Vaj, vaj, qështu. Oke, që shetë të kalu sante? Shumë mirë, valoj. Se le gruja? Kësëna që ka shishtë po sëratë të hangën, atë? Asë të kina të tonë më gjithë në mëse? Qa është të është? Shka me bo? Fadel, që shke kalu sante? Shumë mirë, valoj. Shumë super. Serozisht? Po, valoj. Shumë ka përqë atmosferë. Edhe sot ditë keni me nejtë? Edhe dy. Edhe dy ditë? Po. Edhe dy ditë të na këto prapë? Pa tjetër që po. E ta vesë me egzonin që apërna thot, egzon, se jam t'i thirë këtë meren, vëlla, që është, egzon që shetë të kalu sante? Super. Serozisht? Si krejt, po. Për i men. Po. Qa ju kështë thonë njerëzve që dojnë me ardhë njëtë natës? Pa i, për 0%, këtu o, shumë super. Om ka zonë di shka drejt. Jo super, po shumë super. Om ka zonë di shka drejt. Po, oj. Shumë drejt. Atë ka përqyna i qikë. Pa i, sti ka me zgell, këtë mira. Në të nësë po të ka me zgjeva? Zdi, zdi, kejtë mire. Se këtë të nësë po gudzoj se e grau. Allaj, të jeti për mu më zgjeva. Këtë këtë këna me shkundasëm. Sot kam thonë, e në kazë me në shuka nga në labit, sepse ti jeni përferizaj e thash, daja, le të këna. A e ke kallë atmosfera? Shumë, sot e kina kallë. Sot mas shumë, sot maksimum e kina kallë. Faleminderit që ishi pjesë e Kosova EMF-s, ju ruj zoti djema, uroj që t'jeni te për kështu pozitiv edhe në jetën, edhe mas ulqinit, do me thonë. Sepse edhe mas ulqinit pra vazhdo në ajo puna, angazhimi, për me ardhë pra verën tjetër, edhe isha dhe takohemi shumë shpejt. E ju të dashërmi që më standroni asësip, sepse me gjanat mira, me gjanat interesante, vina për mes ekran shpite juaja dhe bëhemi mishë për jeqëm, dhe i të personaliteti tjetër, ju mirë beqë, po kush jena na Kosova EMF, jena matë mirët.